po bëhet ky investim shumë i rëndësishëm, filluar me buxhet në shtetit në 2018 në vlerë 162 milion lekë, përfundon brenda 8 mujorit parë të këtij viti. Ka patur godina totalisht pashfrytëzuara, cilat ishin jo eficiente. Ndaj filloi ky investim shumë i rëndësishëm për sa i përket shërbimit farmaceutik në QSOT. Është rëndësishme për të theksuar çfarë do të cili përqendrimi i të gjithë medikamenteve materialeve mjekësore në një strukturë e cila siguron cilësi për sa i përket barnave, pasi do të ketë 7 dhoma frigoriferike për gjitha kushtet optimale që duhen për barna të cilat vinë, ka një magazin të madhe për të gjithë pjesën e serumeve dhe të gjithë elementeve të tjerë. Çdo bar që futet në QSOT futet i skanuar me një barkod dhe gjithashtu kur del, po ashtu shkon në për shërbimet, pra në për pavione, i skanuar dhe derisa shkon tek pacienti gjithashtu me barkodin e vet. Pra është një investim i cili siguron dhe garanton cilësi për barna të cilat administrohen, janë 18 milion euro barna që blihen çdo vit në qendrën spitalore universitare. Gjithë kati nën tokë ka të gjithë karrelat ku mbahen të gjithë barnat që kanë volum, kryesisht serumet, perfuzionet ndryshme, komplet ambientet ndara, janë komplet ambiente në cilat sigurojnë që depunojësit të kenë hapsirat dhe të jetë çdo gjë identifikueshme me kartat e sigurisë dhe çdo element tjetër. Janë zonat e manipulimit të medikamenteve, për herë të parë do t'i kemi të përqendruara duke siguruar gjithashtu dhe kursime mbi barna, të cilat nëse përdorishin në një spital apo në një tjetër mund kishte edhe humbje në barna të ndryshme, sidomos ato citostatik që duhet përgatite në një dorë, kryesisht sepse ne kemi spitalet të shpërndara, onkologjiku është në një godinë tjetër, hematologjia në një godinë tjetër, pra kishim këtë lloj humbjesh, nga ana tjetër krijon një përqendrim të nevojshëm për të qenë më eficient për të administruar më mirë. Kjo do të jetë pamja përfundimtare, po themi e jashtme e depos farmaceutike. Transformon math dhe e rëndësishëm për gjithë infrastrukturën e shërbimit të QSOT-s. Spitalit po ofrojnë të gjithë shërbimet për mësimit veshëm. Siri. Për shërbimit e shërbimit. Siri, doktor Shvilma. Gjithë mjekës e shërbimit politikës, si jeni, si ka duhet mirë. Kështë do, ne examinojmë pacientët, dhe si shdajmë me patologjit të kataraktës, është një pacient që prej të futet në ndërhyrje kirurgjikale, sot? Paketa e letë, thosë se kataraktës, në shumë të ndërpnihet në dyshe, është një paket e re, cila mbështetet 100% tashmë nga qeveria. Ne kemi miratuar, buxhetuar, dhe që së utoja, prej këti viti, fillon ofrimin e një shërbimi shumë të rëndësishëm falas për çdo qytetar që ka nevojë për ndërhyrjen e kataraktit apo vendosjen e lentes. Bëhet i mundur dhe do të ofrohet për më shumë se 2000 pacientë në vit, gjithashtu dhe në spitalet rajonale. Spitali rajonal i Vlorës e ka filluar rreth 300 raste në vit do të ketë, gjithashtu pritet filloj dhe spitali i Elbasanit. Ndërkohë që është një investim direkt te shëndeti, pasi vetëm një lente për një sy kushtonte $350. Për të dy sytë $700 dhe kryesisht të moshuarit u duhej që ta blini. Ne kemi kursyer rreth 1.5 milion euro qytetarëve të cilët kishin nevojë për ta bërë këtë ndërhyrje dhe nuk arrinin dot apo e kryenin duke shpenzuar nga xhepi. Si e? Mirë. Do operohesh? Do operohem. Dhe sot do të bëj falas operacionin, tërësisht do të thënë interventi buloi nga shteti tani edhe disa shtesë do të buloi. Shumë falnarit. Spitali është i mirë kur e shef nga afër, kur e shef nga lartë dhe është i poshë shumë. Ja, ja. Nëse para një muaj një sy është operuar me ndërbyrje të fabuluar nga shteti, tani ndërbyrje dhe bëhet falës. Agrodhi? Është ndërhyrje e lehtë, thosh. Ndërhyrja është e thjeshtë, bëhet me ultratingu, me rezë lazer. Po, po. Mos vjet. Po fare. Si vajt i mirë në sukses? Rea është zakonisht mirë. Falas, gjëra më e mirë është falas, si kuptohet. Edhe dore speciale e doktoreshës, si më të parej. Po dore në televizor të thonë kështë i freshit tani. Po, le thonë qatë duan, edhe të si ka që punë. Ja, të shkuar. Si e? A ti shkuar i ndërhyrja? Një ndërhyrje e mrekullueshme. Ju faleminderit tyre infermierëve dhe doktoreshave. Shumë mirë. Ju trajtuan mirë? Shumë mirë.
Ju morën lek? Jo, jo. Ta morën. Pas i roshit dhe ju tje e pas i po pak. Jo, e përpyrin se në fakt ku edhe në spitalin tërsi ka është mjek fantastike dhe infermierë shumë dhe voçme, kuptohet ka dhe nga ta që na turprojmë, po e vërteta është që unë e kam parë me shumë njerëz që kalojnë në spitali që kanë ndryshojnë mendim kur bëjnë shërbimin se të presin keq edhe ju del mirë. Ndërkohë që për këtë për lentet tani e kemi bërë falas edhe këtu. Falas. Sepse ndryshe do ju shkonte $350 një sy. Një sy. Tani është falas. Mitë nëshë për shërbimin, si të këtë doktori, si të personili kretë, shërbimin jashtë zakonit. Për zotën, ma mirë nuk për parë. Të shkuara edhe sytë e fortë. Sytë e fortë, se kalojmë kodë vështira, duhen sytë fortë për të pata mamë. Duhen, shumë. Kam lentët jam futu, por bashkë me të jam futu dhe materialet tjera, si që është disko elastiku. Thika, duhen dy lloj thika është për bëjnë katarakt. Kompresat komplet, veglat që janë futu pak më për para. Më kemi shkëtuar me thonë të dhe. Sa keni keni 8 në rrën ditë? 8, pak, jo. Është një listë në motorizim. Më mendoj që është dhe testim, do është ta viti i parë. Ne të të vendosim dhe një listë prioritetesh, pra kush janë ata pacientë të cilët ka nevojë ta marrin më përpara të shërbim dhe një listë pastaj planifikimi. Dhe instrumentat kirurgjikal, gjithë procesi është padyshim në mirë të cilësisë shërbimit. Shqyrgje në... Në përfajson këtu se këtë gjenja si me qenë skuadra e jo në braqës.